Learta bëhet gati përdasëm me frizur të rend dhe e veshur me dimia, po duket nusja më e bukur. Learta Jakupi është nusja më e famshme në vendin ton. Ajo është reja e këngëtares e njohur, Shyhrit e Behlulit. Learta ka biznesin e saj, ku është shumë e suksesshme, por edhe si nën është shumë e kujdesshme. Për mes fotografisë e fundit, ajo ka treguar se është bërë gati përdasëm dhe po duke të jetë bukur. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.